Shëndetja në këtë vetë, unë tani du të mendojnë të ju përgjigjëm edhe pyjtjeve. Këtë rasë në shonë një pyjtje, por nuk e kuptua vetëm një rasë, të në qopë se ki mundësi bën një vetë për krypto, për opqyurin TradeView. Una TradeView në Binance, mënduhem të shoh në menu, por këtu e kemi Trade, por nuk e kemi TradeView. Nuk e di se ku e kjo po atë opcion, por nëse do e kisha opcion, atëre do mëndohesha të ju përgjigjën, dhe më thonë edhe asoj. Shkojmë në pyetje krejt tjetër. Okej, si funksionon Shoft? Do të thonë se çka më shënu tek Stop USDT, kam kriju një video për këtë, se si përdoret gjitha, nga limit në market në stop limit. Prandaj që quat video më parë të lutna dhe e sheh përgjigjen komplet sojna. Faleminderit. Të më duhen atë dëmëhone, kam edhe shumë pyetje, si të mos në Facebook, të më duhen atë që të klikoj disa nga tu. A mund që me bo një video për Binance, për TradingView Tools, për kryptot? Kanë gjosa me rrit apo me zvoglu? Gjosat kanë me zvoglu për momentin. Tani kur flasin dhjetor, do të është 29 do mejtë në 2021. Ko gjosa edhe këty në ditëve para që të filloj janori. Nuk do të thot që janori në fillin të janorit me një herë do të fillojnë, po ju e besin dhe mon gjatë janorit gjosat janë njerës e kënë shëndmoja që rritje tjenë. Ok, shkojmë një pyetje krejt tjetër. Ok, kam dje kanalin tuaj në YouTube, keni postuar për Monat Black, po, kam postuar atë. Monat Black, për ju që nuk e dini, është një website ku mundi, është një mënyrë se një tjetër, se Native Ads, nëse nuk e dini se Native Ads, që do thot, shfoqen reklamat, dhe ma onë mund shmi instalu kodin e tyre në website-in tuaj, shfoqen reklamat, push si zdo postimi, me fotografi dhe tekste, kur dikush klikon në tu, atë të fiton paron nga tu. E kam futur në të njëtin ku në një shok që kemi të njëtin numër klikimesh dhe unë e bëj $1 për 140 klikime, ai për 40 klikime bën, do më thonë, njëtin shumë. Duhet të pyesë se si është e mundur. Po, është e mundur, është fort e thjeshtë. Tani këtu klikimet vorin nga i ke vizitorët. Shemull, për shkak që disa shtete, kjo është shumë shumë e thjeshtë dhe me kuptuar këtu logjikisht. Për shkak se shumë disa shtete janë më të fuqishme ekonomikisht se shtete tjera, për shkak nuk mundesh me krahasuar ndoshta ndonjë shtet Ballkanit me një shtet evropian, apo edhe me një shtet, shkak si Shtetet Bashkuara të Amerikës, Kanada, Australia e këto tjera, nuk apo edhe Anglia, nuk mundesh me i botë të njëta, sepse ekonomia atyre është jashtëzakonisht shumë e madhe. Që do të thotë se këta, sa më shumë që ekonomia është e madhe, njerëzit kanë edhe më shumë paro. Që do të thotë që edhe bidding në fjalitë caktuara të e bojnë më tepër. Okej, që me përgjigjë këtë pyetjes tuaj është kështu. Shamu nëse shokët e tu morin vizitor nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po e zëm kështu, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa ti ke nga balkoni, atëre klikimet e tyre do të njihen njerëz që kanë shumë më tepër se kjo. Pra është fort e thjeshtë, kjo është ajo strategjia. Pjesa e dytë është edhe tjetër, është se disa fjali, shembull për bëj që ju me kuptuar më mirë. Nëse ne shesim një vetur klasike apo një vetur e vjetër që është 1997-s, po e zëm. Edhe dikur si të shet një vetur që është 2017-s, cila me ndonë se më tepër do kushtoj, do të kushtoj dhe më onë e 2017-s. Pra ndaj, pikat njëte dhe më thonë njën edhe fjalit, keywords që këta i quen, që dikush kërkon. Për shamën e se dikush kërkon për Shqip edhe ka reklamu dikush për Shqip, jo e besin që keyword është shumë e orë, që do thotë si në kur dikush klikojnë në reklamat të njashme me atë fjali, atëhere pagesat mund të mersh jashtë gënë shumë poshtë. Po nëse, për shembull, insurance apo sigurimet të automjeteve, të shtëpive, të prunave ndryshme, këtu paguhen shumë. Pse? Se për fjalit të vogla, të jo të rëndësishme, si që quin këta, kur thëm jo të rëndësishme, në atë aspektin që përdoren shumë, jashtëzakonisht, ato paguhen më pak, ndërsa fjalit që kërkohen më pak në internet, po flasë këtu si kompani të mëdhoja këtu që janë, atëhere ata janë gjendje me dhonë shumë paro për një klikim, që ti morin, dhe më honë, ata njerëz për veti ti morin si
customers, e kështu me radhë. Prandaj edhe kjo është ai ndryshimi i asaj. Shpresoj edhe këtu që të mund të kanë ndihmuar këtu. Okej, shkojmë edhe një pyetje tjetër. Se nuk e di thëmë vërtetën, veç po shiqoj, më vjen shumë keq që shumë prej juve nuk ju kam kthyer, domethënë, përgjigje shpejt. Okej, si jeni ani mirë. Do shkojmë një tjetër. Sa tu vetëm edhe këtu kam vetëm përshëndetje. Ju lutem kur më mirë shkruani pyetjen komplet çka ju e keni, që kur të shkoj në një kur të kam ku unë do mund të përgjigjem drejt për drejtë asoj. Si kjo është këtu për shembull që ka shfoqur. Okej, mirëmbrëma, in the room supporti vaje ndër për videon në YouTube. Faleminderit edhe juve shumë. Desha të pyes për Google Ads, CPC e kam krijuar një kampanjë, nuk po funksionon. E rrita në 0.03, por prompts po bën. Po ashtu në Facebook, nuk po e kam mundësin, për shembull page links me krijuar CPC për 0.01. Facebook ma shancat ma të vogël e ke për me kriju, ndërsa Google Ads ke mundësi me kriju. Faleminderit shumë për përgjigjen, mundësisht në respekt. Okej. Pastaj kam posa mesazh tjetër, sepse s'ju kam përgjigjen ku, vjen shumë kesh prap. Ka mundësi të kontaktojnë në telefon, okej, okay, ndërrusi është mund të kontaktojnë me ju, faleminderit. Në rregull, unë tash do më po të përgjigj na drejt për drejtë sa për këtë kësaj. Shiqomi, unë kërë kanë kryu një video sa për këtë si të merë një trafik apo vizitur nga Google Ads. Okej, duke se, do më honë, unë ka takë të menjere. Kur kanë kryu një video dhe keni video në ato, se si me kryu një Google Ads dhe si funksionon, si me morë vizitur vetëm me 0.01 cent, tani ju të shkonin, janë fjali, fjali të mdo që shumë, shumë reklamus i kanë morë. Kur thëmë reklamus, ata që reklamojnë biznesë të tyre i përdurën ato, edhe keni fjali që i nuk përdurën shumë. Pra, në Google Ads ke kategori që nuk përfolin shumë apo nuk bëjnë reklama shumë, po ke edhe kategori që ke reklama jashtëzakonisht në shumë. Tash, imaginoni ju, nëse ta zëm, gjithmonë kam dëshirë ta gjej një shembull që ju me kuptuar më mirë këtë. Imaginoje 10 persona e kanë 10 dyqane, secili dyqan shet pemë perime, secili prej tyre. Atëherë mundësit e fitimit ju t'i shtoni, t'i leni ato pemë apo perime një çmim më të madh është e vogël, sepse vizitorët apo personat që blerësit kanë mundësi që shkojnë, nëse ti ke lënë më shtrejt, atë shkojnë në një tjetër edhe blejnë kështu me radhë. Pra, një të mënyrë është edhe me keyword. Kur ka shumë në atë kategori, ata bëjnë bid. Shumë prej tyre bëjnë bid më tepër se ti. Edhe tani në ato raste nuk mund vinë tek, nuk mund shfoqet, sepse Google i shfoq vetëm ato reklama më së shumti flas këtu, që paguajnë më së tepërmi. Nëse ti nuk paguajnë, shembull paguajnë me 0.01 cent, dikush ka paguar me 0.10 cent, atëherë ai ka mundësi më shfoq, më rendit në foqen e port Google së sot ti. Ti do ndoshta do shfoqesh diku në foqen e 5-10 kështu me radhë. Por sidoqoftë, ka fjali tjera që ju mundi përdor, kategori tjetër, fjali tjetër, website, postimet që ju i bëni, edhe krijoni kampanjë në ad. Për shembull, mundi më shiqua ti Google Keyword Tool, quhet T-O-O-L, apo Google Keyword Q-E-U-W-O-R-D, edhe space T-O-O-L. Kjo quhet Google Keyword Tool. Në atë mënyrë ju mundi më shiqua komplet, dhe më thonë, ato fjali që nuk kam bo bet shumë. Ju mundi me kriju një website në ato fjali, ta që mendimet e mija kanë qëtë në kështu. Që Google Mapora nuk e posë hesop të punosh me Google Mapora. Pse? Se është doshtë me shkru fjalit, me gjithë të fjali, me bo bidding ti 0.01 cent, edhe bo vakia e ke mod 0.03 cent në pages, kur dikush ka kliku në reklama tuja. Për shkak të ke mor një vizitor prej Google, i ke jop 1 cent, edhe kur ai vizitor ka orë në website në tuj, ka kliku reklamat, i ke mor 3 cent, e ke fitu dhe mod 2 cent. Ndërsa tash është mënyra krejt ndryshe dhe është bërë edhe më mirë për ju, edhe për gjithë. Pse? Se tash i ka shfoq Google reklamat
quhen relevant ads, apo reklama në bazë personit, kërkimit që personi i bën. Për tani, dhe më thonë, momentin që shkon shumicën e websajteve, gjithmonë del kjo cookies lart edhe thot, a lejon kjo cookies që të, a pranon, dhe më thonë, që të shkurt të shqip që të shkoj, dhe më thonë, në web browsing tuaj. Ti nëse e pranon, që duhet shumicë aty në ta bin opcioni që duhet pati dhe me pranu, nëse e pranon, atëherë në bazë aty e të shfoqen edhe reklamat që ata dëshirojnë. Tash për shkak soj, që është e mirë për neve shumë, kjo tash Google po pagun edhe më tepër. Që do thot që nëse merti 0.01 cent, ne e pagun Google, ta merë një vizitor me 1 cent, ti mundesh dhe 1 dolar a i vizitor me këti kun reklamat uj. Pse? Sepse unë shkoj marë prej shteteve që posa folim në fillim, shteteve që paguin më së tepër me. Unë ish foqe reklamat në shtetet bashkuat të Amerikës, në një kategori që nuk është shumë e njohur. Aja kategori e artikule është e jo shumë e kërkuar. Qoftë për entertainment, qoftë për diçka tjetër, do më në përdori. E natë keyword, unë jap 1 cent e marrë një vizitor, shemët për shtetet bashkuat të Amerikës, apo shtetet evropiane, do më në reklamoj në 19 shtete, që sidomos që janë këtu evropianë, Australis, Kanadës, Irlandës, New Zealandës, Gjermanis, kuptuat këtu, France, Belgjik, Holland, gjitha këtu do më në i marë, shtetë të bashkuve, Kanadën, Australin, këtu i marë, edhe i fosë në atë loj kategori për reklamë. Oni marë vizituar për këtu. Tani, këta, kur klikuj në reklamë, atë që ti ki të instalun në website, ko mundësi shkon prej ta zonë 30 cent, 50 cent, 1 dolar, 1 dolar e me tepër, varsisht se so ka kliku në atë reklamë dhe so ka, ku ka shpenzu e kështë tjera. Pra ndaj është kjo që ju duhet me kuptue që në kësi mënyre. Por ju kërë kryoni kampanjë, mësë harroni, unë e mendimi im ka qenë kështu këmë vëpru e vetë personalisht. Kam kryu një website, zdo postim, kam kryu një postim të ri në website, atë postim me link edhe ju kam spjegu se si në vidën ma pora se kjo ju kam spjegu se si e krijoj një kampanjë vetëm për atë postim, pasta e krijoj një postim dytë, e krijoj një kampanjë dytë në Google, e postoj një tretë, pasta e shkoj në Google prapë e krijoj një kampanjë tretë e kështu më rrallë, tani e i monitoroj e shqyqoj cila prej kampanje më shumë të pëmbin klikime, e monitoroj ato kampanjë se so shumë torë në pëmbin. Nëse ajo kampanjë mbije torna mirë njëra për tyne, unë 0.01 cent, unë ngritin ndoshta në 0.02 cent. Pse? Se nëse ajo kampanjë unë ka prue të azëm 100 vizitor në dit, edhe mi ka marrë dikon 1 dolar, apo 1 pound, atëherë unë e ngrit atë në 2 pound. Pse nëse i marrë në 200 vizitor, atëherë unë kam mundësi me marë vizitur sa ma shumë e me ngrit nga 100 vizitur, ndoshta në 300-400 vizitur në dit nga ajo kampanjë. Pra ndaj, kjo është ajo mënyra që ju duhet t'i monitoroni këtu. Se nëse nuk i monitoroni, atëherë nuk mundi me arrit ato ku duhet. Ok, shkojmë në një pyetje krejt tjetër. Po shkojmë me rrallë. Më vjen keq që nëse s'ju përgjigjni atë gjithve. Për shëndetje dhe rrugë, kam hosë rastisht një video të tyre në YouTube dhe sërësisht në kam pëlqy, faleminderit shumë për këtë. Shumë e deshta me ditë se a bëni edhe kurse online ose diçka të tillë për dropshipping dhe affiliate, ju përshëndes. Kurse online, thëmë vërtetën, nuk po kam kohë, se te kisha kohë ndoshtë e kisha përgjigj sa më por gjitha këtyre pyetjeve. Për momentin të pak të një, në të ardhme nuk i ditë, unë e besoj që e kam edhe strategji që do mundohemi. Për kurset online nuk mendova ndonjë kurs online dika tjetër, unë mendova me te për shembull mundem edhe one to one, një me një do thot që të jemi live, por unë preferoj edhe YouTube, për shembull shkojmë në YouTube live, edhe aty mund dikush me pyetë, ju asqaroj drejt për drejt gjithë problemin që ju keni, apo diçka që nuk mund gjeni zgjidhje, unë në asë mënyrë mundeni me bëhë zgjidhje. Këtë të rëzëve të më këtë se po më desojnë, ndërruaj dëgjuaj disa video në YouTube e prezentuar
për të punuar e për të fituar online. Tu kishe lut shumë a ke mundësi vetëm një punë të me regjistrën që të ketë një fitim dikun 10 euro në ditë. Dhe shumë e kollajshme është kjo, shko në krypto edhe shiqoj videot që kam, gjitha videot që unë kam postuar sa përket kryptos, ti e shibin një 10 euro, po do të fitosh që kënë shumë më tepër. Okej, ta shkoj pyetje tjetër. Okej, përshëndetje, disha me të pyet, unë jam registru në Amazon Affiliate, por kur po shkoj për më registru të mënyra e pagesës, si për shembull në foto, shiqojmë foton. Okej, nuk duket edhe shumë mirë your payment method. Pay me by direct deposit. Okej. E kuptoj, e shiqoj në pay me Amazon gift card dhe pay me by check. Okej. Ta shkrymë të pyetja. A mundesh më sqaru cilën formë me zgjidhje se të porën po më lyp shtetin? Shteti i Kosovës nuk është hi në mënyrë. A mundesh pikë të shkurtë më sqaru cilën formë të zgjidh? Okej. Right. Më së miri të më thonë din ti thon vërtetën sa për këtë kësaj se cila metodë funksionon, po nëse dëshiron sugjerimin tim, atëherë unë shoh që pay by check është e mirë, por vënon. Se pay by check të dërgon letër për mes postës edhe vorët sa vënon ditë vije dhe mos shtetin ku ti jetua. Pas taj ti e dërgon atë check në gjyre logarinë e bankës apo në bankën tuj, edhe banka pas taj bën të rjekin ku edhe merë edhe 1% banka, kur thëm 1% varsisht pëso 1, 3%, 5% vorët të shumës që ti ki, edhe ja të rjek pas taj parot Amazonit edhe i dërgon pas taj i shfoq në gjyre logarin tuj. Kjo është opcioni, tjetër është pay by Amazon gift card, nëse dëshiron gift card me bledi qka drejt për Amazonit edhe zgjedhë opcionin 2 që është këtu, edhe pay me direct deposit. Pay me direct deposit është mënyra më e mirë, sepse mos më mirë me këtë bankë atë bankë, këta kanë mundësime të pagu drejt për drejt gjyre logarin tuj. Tanë bank location, nuk thotë në shtetin ku ti je, po thot lokacioni i bankës, ku është lokacioni i bankës. Tani nëse shkom me Raiffeisen, thëmë vërtitën, pëse është në Kosovë, Raiffeisen mesa djune nuk është bankë, du me thonë, e Austrisë, nuk është e Kosovës. Pra ndaj nëse i zgjeti, i shkrun, nëse shfoqën shtetet, mush me zgjidhë ndoshta Albania dhe vetëm e shkruan pastaj kur të vinë Albania të shfoqen numrat aty. Thëmë vërtitën kjo është tricky, kjo është e para opsi opcion, se në përmendoj prapë nëse shkruan Shqipëri munduen me i dërguë në Raiffeisen në Shqipëri, por ajo llogari është në Kosovë, nuk jam e sigurt a mundem me t'i kalu parot në Kosovë, edhe pse ato destinuhen apo dërguen drejt shtetit shqiptor, por se a kanë mundësi ata me vrejtë që aje konë një logari me ata numra që ti shkrun gjërë logarit bankës dhe më honë që shkrun se a kodi kusht tjetër në një shtet tjetër, atërë ndoshta mundin me gjithë, ndoshta s'mundin me gjithë, prandaj mëj mire opcioni është i tretë i forë në fund që është me sigur të thëmë ashtu, dërsa mëj mire opcioni është opcioni parë. Okej, shkoj edhe një pyetje tjetër. Të dëmonë s'ka bo një pyetje, nuk po vrej që ka bo një pyetje në qka, kështu që shkojmë të kjo. Edhe këtu nuk shoh që ka bo dëmonë dhe një pyetje ose diçka. Prandaj shumë here koha diçka nëse bën pa tjetër prandaj për thëmë dhe shumë herë që ma mirën pëtni shtroni pytjen drejt për drejt sepse në atë mënyrë mund e mjë përgjic të pak të nësë so shamëll a bën një pytje, pa tjetër që lejë gjithë pytje e në ruën a bën një pytje pa... a e falim deri shumë që më pëtni por qëllimi është që nuk ko nevoj më pytje lejë është mund të ashtroni një pytjen edhe pritni për përgjicje. Tu kam prap përshëndetje, vetëm përshëndetje, po jo më tepër. Çka kjo pak e vonon.
Edhe këtu, do të thonë, s'kam, unë besoj sa përket sot, po ndërpres pra këtu, po shqeqe dhe sot tjera, nëse vrej që ko dhe pyti tjera, atëhere vazhdoj të përgjigjeme, kash përmendoj për këtë video, falem dhe shumë, bëni subscribe i ljudhë, mos arroni, edhe ndëgjojme një video tjera, falem.